Ditë më parë një ministri i kabinetit të tij i hoqi nga zyra. E tashti AK po do që Albin Kurtin ta heqë nga qeveria. Këtë kërkesë të tyre e bën tashmë edhe zyrtarisht me dërgimin e një thirrje për debat në kuvent në tre vjetorin e qeverisjes. Janë plotësuar të gjitha kushtet që qeveria të përmbyll mandatin e saj me dërheqje, duke e votuar kuvendin Republikës Kosovës mocionin për shkarkimin e kësaj qeverie të propozuar nga Aliansa për Pranimin e Kosovës, dhe dy, është hapi i dytë, është që të veçpërbëhet kuvendi i Republikës Kosovës dhe në anësh kondicion. Kjo mbase erdhi pas një deklarimi të një ditë më parë kur Kurti tha se janë të gatshëm të ndihmojnë opozitën për të shkuar në zgjedhje. Këtë qëndrim të tij, dy parti tjera opozitare panë si një dorëheqje në heshtje. Mimli Krasniqi i PDK-s u shpresë në shkrimet e partisë që ai drejton janë gati. Kështu mendojnë edhe në LDK. Nën kryetari Lutfi Aziri kërkoi dorëheqjen e kryeministrit pas, siç tha, viktimizimit që bëri. Por këtë dëshirë të minorancës zorse ja plotson kreu i qeverisë që të premten i bëri 3 vjet prej kur mori mandatin. Edhe mund të caktojmë data bashkë me opozitën. Po dorëheqje nuk mund ja. Kë luajti pak loj fjalësh kur komentoi atë që tha të enjtën e që shkaktoi edhe të qeshura. Gazetari an pyeti tha, zgjedhjet tha, çha me bo tha, po zgjedhjet tha, a doni me shku në zgjedhje, nëse opozita insiston, na kanë metë 12 muaj, dën ma pak se 12 muaj, u leme e shpërdojmë kuvendin edhe shkojmë zgjedhje. Por prap, kështoj se nuk ka arsye që qeveria të rëzohet.